Arta Marku merr zyrtarisht detyrën, shefi i re organit akuzës takim 30 minuta me Adriatik Lallën, kryeprokuroria përkohshme nis menjëherë punën. Lulzim Basha përjashton dërgimin e zgjedhjes së kryeprokurorit në kushtetuese, betejë e opozitës do të bëhet në rrugë me protesta masive dhe në parlament. BE dënon dhunën në parlament dhe bën apel për bashkëpunim për reforma. Taulant Balla kërcënon me burg deputetët e opozitës, policia pa ditë 10 prej tyre. Kryeministri Rama takon kryediplomatën e BE-s në Bruksel, të bindur se negociatat e antarësimit do të hapen brenda 6 mujorit të parë të vitit 2018. Paditet penalisht ish drejtori i rrugëve dhe 2 vartës të tij akuzohen për shpërdorim detyre, dëmi $53 milion në ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Kryeprokuroria e re mori zyrtarisht detyrën. Arta Marku mbërriti mëngjesin e së martës në organin qendror të akuzës dhe në zyrë priste pararsi i saj. Pas një takimi që zgjati afro 30 minuta, Adriatik Lalla u largua nga ambientet e prokurorisë së përgjithshme me makinën e tij private. Një ditë pasi u votua me stensionit dhe dhunës në parlament, Arta Marku mori detyrën. Ajo mbërriti mëngjesin e kësaj të martë në organin qendror të akuzës, ndërkohë që Adriatik Lalla e priste në zyrë. Ashtu siç e do protokolli, kryeprokuroria e përkohshme shoqërohej nga eskorta e gardës, ku hyrja e saj u bë në pjesën e prapme të prokurorisë, ndërsa paraardhësi Adriatik Lalla mbërriti me automjet personal. Kryeprokuroria e përkohshme shoqërohej nga sekretari i përgjithshëm i kuvendit Vizion në takimin i cili zgjati për rreth 30 minuta në zyrën e saj të re. Në dalje ajo përsolli Adriatik Lallën, i cili nuk preferoi të fliste për mediat. Arta Marku u betua si kryeprokuroria e përkohshme në kushte ekstreme gjatë seancës parlamentare. Ajo u zgjodh me 69 vota pro, 2 kundër dhe 2 abstenim. Me ndryshimet e reja ligjore ku prokuroria është organ i decentralizuar, Marku nuk mund të ndërhyrë në dosjet e veçanta të prokurorëve, por as me emërimet apo zëvendësimet e tyre. Veç kësaj, ligji parashikon ndërhyrje në policinë gjyqësore si dhe administrimin e sistemit të përgjimeve. Lideri i opozitës Lulzim Basha përjashtoi dërgimin në gjykatën kushtetuese të zgjedhjes së Arta Markut. Problemi sipas tij është politik, ndaj dhe PD me aleatët do të organizojnë protesta masive në janar. Basha nënvizoi se çdo opsion është në diskutim, ndërsa kujtoi ndërkombëtarëve se veç faktit që reforma në drejtësi ka ngecur, gjithçka tjetër është opinion. Një ditë pas protestës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka dalë para medias për të sqaruar se si do të vazhdojë aksioni i opozitës. Basha ka theksuar se në parlament u konsumua një puç kushtetues, pasi emërimi një kryeprokurori pa vetting e me vetëm 69 vota është shkelje e ligjit themeltar të shtetit. Ndaj e vetmja zgjidhje për këtë krizë të rëndë politike të shkaktuar nga një narkomajorancë dhe një narkokryeministër është një përballje politike e cila nisi dje dhe do të vazhdojë deri në përfundimin me fitore të plot të kushtetutshmërisë. Me këtë arsyetim, Basha ka përjashtuar mundësinë që opozita të godas në gjykatën kushtetuese zgjedhjen e Arta Markut. Gjykata kushtetuese nuk është as zjarr fikës dhe as forcë paqëruese. Gjykata kushtetuese është një institucion juridik i cili ka për detyrë të interpretojë paqartësitë në raport me zbatimin e kushtetutës. Kushtetuta është e qartë si drita e diellit. Askush nuk duhet ta mendojë as të fshihet pas gishtit se shpëtimi në krizën politike ku ndodhet vendi, ku institucionet janë zaptuar nga narkoshteti, ku kryeprokurori është emëruar politikisht në shkeljet e kushtetutës, do të vi përmes procedurave juridike. Opozita deri tani ka vendosur zhvillimin e protestave në janar, por nuk përjashton bojkotin e parlamentit deri te djegja e mandateve. Dhe të gjitha opsionet mbeten të hapura. Vendimet e opozitës do të jenë në përputhje me interesin më të mirë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Basha ka reaguar dhe ndaj shëndrimeve të ashpra të Shteteve të Bashkuara të Amerikës e Bashkimit Evropian. Çfarë do të thonë ambasadorët? Faktet janë ato që janë. Këshilli i lartë i prokurorisë nuk është krijuar prej 8 muajsh në dhunim flagrant me kushtetutën. Prokurori
është zgjedhur në mënyrë antikushtetuese nga Edi Rama, prokurori është zgjedhur pa veting, SPAK-u dhe Byroja e Hetimit nuk janë formuar dhe nuk dihet se kur do të formohen. Këto janë faktet. Të tjerët pastaj janë çështje opinionesh dhe mendimesh që gjithkush ka të drejtë t'i jap dhe natyrisht mbaj përgjegjësi para atyre që mban përgjegjësi. Një ditë më parë, të gjitha partitë opozitare vendosën të zhvillojnë një protestë kundër qeverisë në fillim të muajit janar. Brukseli dënon me forcë së dhunë në parlament dhe jashtë. Bashkimi Evropian e konsideron të papranueshme sjelljen e deputetëve dhe u bën thirrje aktorëve politik të punojnë në partneritet për reformat vendimtare në funksion të integrimit të Shqipërisë. Edhe Bashkimi Evropian dënon dhunën në seancën parlamentare të së hënës ku zgjodh prokurore e përkohshme Arta Marku. Përfaqësia diplomatike e Unionit në Tiranë në reagimin e saj ndan të njëjtin shqetësim ashtu si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke i quajtur të papranueshme sjelljet e anëtarëve të parlamentit. Brukseli nënvizon rëndësinë e bashkëpunimit mes palëve për zbatimin e reformave. Bashkimi Evropian dënon dhunën në protestat e djeshme dhe sjelljen e anëtarëve të parlamentit në seancën plenare. Proceset demokratike, qofshin ato seanca parlamentare apo protesta, duhen lejuar të zhvillohen në mënyrë paqësore. Qytetarët shqiptarë u kërkojnë përfaqësuesve të tyre të zgjedhur, të tregojnë lidership dhe përgjegjësi, si dhe të punojnë në partneritet për të ndjekur reformat e rëndësishme, që janë gjithashtu vendimtare për aspiratën e Shqipërisë për t'u bashkuar Bashkimit Evropian. Një ditë më parë, Shtetet e Bashkuara mbajtën një qëndrim të drejtë për drejtë dhe të ashpër për çka ndodhi në parlament dhe jashtë, ku hodhën flakadan dhe granata tymuese. Ambasada amerikane theksoi se reforma në drejtësi po fillon të japë efektet e para dhe se politikanët kanë frikë prej saj. Kreu i grupit parlamentar socialist paralajmëroi deputetët që hodhën tymuese në kuvent se rrezikojnë burgun. Taulant Balla sqaroi dhe marrjen e kartave të kolegëve opozitarë. Të gjithë deputetët e opozitës, të cilët shkaktuan tension në kuvent gjatë votimit për prokuroren e përkohshme, mund të përballen edhe me burg. Deklarata vjen nga kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla, i cili kujton se përveç ndëshkimit të parashikuar nga rregullori i kuvendit, me përjashtim me 10 ditë, deputetët mund të përballen me ndëshkimin e rënd ligjor. Kemi pasur disa deputet të cilët kanë tentuar të godasin kryetarin e kuvendit, ministrat të qeverisë, kryeministrin, e përpasoj sigurisht që edhe goditja për shkak detyrës është një vepër penale, sipas nenit 235 të kodit penal, sigurisht jemi në kushtet e mos lejimit të ushtrimit detyrës, një vepër penale e cila kur ushtrohet me dhunë dënohet me gjobë deri në 5 vite burg. Balla sqaroi dhe votimin që deputet socialist kryen duke përdorur kartat e kolegëve të opozitës. Sigurisht do të bëjnë një vetdeklarim, është në proces, një vetdeklarim për të thënë që në kushtet e konfiskimit të kartës, i cili është një dokument i kuvendit Shqipërisë, nuk është pronë askujt, është pronë e kuvendit Shqipërisë, është mjet pune nga ana e zonjës Monika Kryemalli, kam ushtruar të drejtën time të votës përmes kartës së deputetit respektiv. Për kreun kuvendor socialist, votimi i Arta Markut në krye të prokurorisë me një mandat të përkohshëm ishte tërësisht ligjor. Policia e Tiranës procedoi në gjendje të lirë 10 deputetë të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët sipas saj kundërshtuan efektivët e policisë gjatë protestës së opozitës. Të kallëzuar janë Monika Kryemalli, Edi Paloka, Grida Duma, Ervin Saljani, Flamur Noka, Gens Razimiri, Florida Kërpaçi, Leviz Balliu, Kedi Mehmetaj dhe Ndrit Brejmllari. Sipas kodit penal, deputetët rrezikojnë dënimin nga gjobë deri në 6 muaj burgim. Nga ana tjetër, deputetët Noka, Duma e Paloka akuzohen dhe përprishje të rendit dhe qetësisë publike dhe rrezikojnë deri në 2 vite burgim. Gjatë protestës së opozitës u arrestuan në flagrancë 6 të rinj dhe u proceduan 2 të tjerë në gjendje të lirë. Në ditë më parë, protestuesit qanë kordonin e policisë, ndërsa nga përplasja pati edhe 6 efektiv të plagosur. Shqipëria do të ameritojë hapjen e negociatave. Këtë bindje kryeministri Edi Rama e mbështet te vullneti i Brukselit për të shtyrë përpara integrimin dhe te progresi që ka bërë vendi ynë me reformat. Duke folur pas takimit me shefen e diplomacisë europiane Mogherini, Rama shprehu keqardhjen për sjelljen e opozitës, por tha se nuk e fajson atë.
Kryeministri Edi Rama shprehur I bindur se Shqipëria do ta meritoj hapjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Pas takimit me kryeministrat e Ballkanit Perëndimor të organizuar nga përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini, Rama u shpreh se ka një vullnet të fortë nga ana e institucioneve të Brukselit për të avancuar me integrimin. Unë e bindur që Shqipëria do ta meritoj plotësisht hapjen e negociatave për antarësim dhe edhe sonte qoftë në takimin kokë në kokë, qoftë në darkën e kryeministrave, ka dalë qartë që ka një vullnet të fortë në anën e institucioneve të Brukselit për ta shtyrë këtë proces bazuar në çka është arritur sigurisht edhe nga Shqipëria në rastin konkret. Po ashtu ka qenë shumë e qartë që edhe vendimi në kuvend I ka shërbyer rritjes besimit se reforma drejtësi do shkojë në drejtimin e duhur dhe se ka një vullnet të palëkundur për ta çuar këtë reformë përpara dhe sigurisht që tema e ndërveprimit dhe bashkëpunimit rajonal ka qenë pjesë e bisedave. Rama foli nga Brukseli edhe për situatën e një ditë më parë në parlament, duke thënë se nuk e fajson opozitën për sjelljen, por I bën të ditur asaj se negociatat nuk hapen për një parti, por për të gjithë shqiptarët. Unë kur flas në gjuhë huaj, flas për Shqipërinë, nuk flas për palët. Kështu që sot edhe një herë kam folur për Shqipërinë dhe sigurisht që këtu jam munduar që të kapërcej atë moment vështirësie të krijuar nga sjellja e opozitës, por sigurisht jo duke fajsuar opozitën, por duke u fokusuar tek Shqipëria, tek shqiptarët, sepse negociatat nuk hapen për një parti, hapen për Shqipërinë, hapen për gjithë shqiptarët pa dallim. Shefja e diplomacisë së Unionit priti në një takim pune në Bruksel kryeministrat e Ballkanit Perëndimor. Mogherini nënvizoi nevojën e përshpejtimit të reformave në rajon për të ndërmarrë hapa konkret drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Ministri I Jashtëm Dhjetor Bushati deklaron se kundërshtimi I opozitës për zgjedhjen e prokurores ishte pjesë e një skenari për të penguar reformën në drejtësi. Shefi I diplomacisë shqiptare nuk e përjashton mundësinë që dhuna e cila përfshiu parlamentin të hënën mund të ketë ndikim negativ për imazhin e Shqipërisë. Skenat të turpshme I ka konsideruar Ministri për Europën dhe punët e jashtme Dhjetor Bushati, ato që u pa në parlament gjatë votimit të kryeprokurores së përkohshme. I ftuar në emisionin drejtare të gazetares Rodina Xhunga, Bushati tha se gjithçka ndodhi nuk ishte rastësishme. Madje sipas tij ishte përpjekje për pengimin e zbatimit të reformës në drejtësi, për të cilën kujtoi arrestimet në nivelet e larta në Rumani dhe Kroaci. Me sa duket, rruga në cilën ka kaluar Rumania, Kroacia, vende tjera në këtë proces do t'jete pa evitueshme dhe nga ana e Shqipërisë dhe kjo është një prej arsyeve që pse gjenerohet konflikt në mënyrë që t'i vendoset shkopinë në rrotë reformës në drejtësi. Sipas Bushatit, viti 2018 është përcaktues për çeljen e negociatave për antarësim, por ngjarjet e fundit padyshim që nuk ndihmojnë. Qëndrimet e sotshme dhe skenat e sotshme natyrisht që krijojnë një impakt negativ për Shqipërinë dhe jo vetëm për opozitën parlamentare, por besoj se nga ana tjetër në Bruksel ka një shikim të kthjellët, ka një analizë më tërësore të aktorëve politik të cilët tentojnë me çdo kusht të bllokojnë procesin e zbatimit të reformës në drejtësi. Ndërkohë bisedimet me Greqinë janë në udhë të mbarë, tha shefi I diplomacisë, I cili lajmëroi se takimi I radhës me homologun grek, Nikos Kocias, do t'i jetë më 19 deri 21 janar në Korçë. Paketa parashikon çështje të cilat janë në interes të palëve. Dhe mund të them që në Kretë ne kemi bërë disa hapa përpara dhe jam I bindur që edhe në Korçë do të bëjmë hapa përpara. Nuk është një dosje e lehtë, ka shumë keqkuptime, shpesh keqkuptime dhe stereotipe që stimulohen nga faktorë ndryshëm politik dhe shoqëror, por jemi të vendosur për të ecur përpara. E sa I takon debatit mbi vendimin e presidentit Trump për të njohur Jeruzalemin si kryeqytet I Izraelit, çka shkaktoi debat të madh në arenën ndërkombëtare,
Ministri Bushati tha se ambasada shqiptare nuk do të lëviz nga Tel Avivi. Shefi diplomacisë greke thotë se raportet mes Tiranës, zyrtare dhe Athinës kanë ndryshuar shumë kohët e fundit. I pyetur nga gazetarët, Nikos Kocias u shpreh se problemi kryesor që duhet zgjidhur është ligji i luftës. Ministri i jashtëm i Greqisë Nikos Kocias në një intervistë gjatë në televizionin grek RT1 përballë një paneli gazetarësh ka folur për politikën e jashtme të Greqisë, të fokusuar në problematikat me fqinjët. Në lidhje me marrëdhëniet me Shqipërinë, shefi diplomacisë greke u shpreh se situata ka ndryshuar. Την αλβανική κυβέρνηση για τη συμπεριφορά της ότι έχει φτάσει στα άκρα. Nëse ju kujtohet, përpara një viti e gjysmë kisha akuzuar qeverinë shqiptare për sjelljen e saj, se kishte arritur në ekstrem kur prishi kishën e Shën Thanasit në Himar. Qeveria shqiptare ka marrë vendimin e restaurimit të kësaj kishe në Himar. Duhet ta themi se nëse rindërtohet kisha, është për të theksuar si një hap përpara në besimin ton. Më në fund ekziston një vendim në Shqipëri, qershtrat e ushtarëve grek, më në fund të gjejnë paqe. Pyetjes gazetarit nëse u diskutua në Kret me Bushatin për kufirin detar, kryediplomati grek tha se nëse zgjidhet si fillim çështja e varrezave, do të jetë një hap i madh, por ka dhe çështje të tjera për të zgjidhur me Shqipërinë. Por a do të kërkojë Tirana dëmshpërblim për pronat e shqiptarëve në Greqi? Për këtë çështje Kocias deklaroi se duhet zgjidhur më parë gjendja e luftës mes dy vendeve. Το κύριο πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε θετικά είναι η εμπόλεμη κατάσταση. Problemi kryesor që duhet të zgjidhim pozitivisht është gjendja e luftës. Ligji i luftës nga Greqia për Shqipërinë u krye me dekret mbretëror. Ekzistojnë dy studime ligjore, e para të cilës unë i afrohem më shumë me mendimin tim juridik, është dekreti presidencial, i cili referohet dekretit mbretëror. Ekziston edhe një studim tjetër, që për mua nuk është shumë i drejtë, por do të gjykohet në momentin e duhur. Është se dekreti mbretëror ekzistonte në kohën kur nuk kishin parlament, prandaj nuk kishte dekret parlamentar. Janë dy këndvështrime juridike të ndryshme. Gjykata kushtetuese mori në shqyrtim ankimin e Unionit të Prokurorëve për disa nga ndryshimet e kodit të procedurës penale. Sipas Unionit të Prokurorëve, ligji vendos kontrollin e gjykatës mbi vendimarrjen e prokurorisë për të dërguar ose jo në gjyq një çështje të caktuar, çka cënon pavarësinë. Por për përfaqësuesit e kuvendit, kjo pavarësi mund ta çojë prokurorinë në papërgjegjshmëri. Sipas Unionit të Prokurorëve, nëse ligji nuk ndryshon, atëherë edhe SPAK, që do të hetojë veprat e korrupsionit në politikë dhe drejtësi, duhet të kalojë më parë nga vendimarrja e gjykatës, pa filluar ende procesi. Gjykata kushtetuese pasi dëgjoi palët u tërhoq për të shprehur me vendim, por pa specifikuar datën. Reshjet e borës edhe ngrica sjellin problemet e para në qarkullimin e automjeteve në juglindje dhe verilindje. Në shumë akse rurale lëvizet vetëm me zinxhir. Ish drejtori i përgjithshëm i rrugëve Dashamir Xhika dhe dy vartës të tij u paditën penalisht nga Ministria e Infrastrukturës. Ata akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë shpërdoruar detyrën me ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Dëmi llogaritur pas një auditi të ministrisë rezulton në $53 milion. Ministri i Transporteve dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka firmosur kallëzimin penal për 3 zyrtarë të autoritetit rrugor, të cilët rezultojnë se kanë shpërdoruar detyrën me ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Vizion Plus ka një kopje të këtij kallëzimi i cili bazohet në një audit që Ministria ka kryer në autoritetin rrugor. Nga kontrolli ka rezultuar një dëm ekonomik në masën $53 milion. Ish drejtori i rrugëve Dashamir Xhika, ish drejtori i projektit Aksel Qurduka dhe drejtori aktual i projektit Albens Alite rezultojnë se kanë shpërdoruar detyrën me veprimet apo me mosveprimet e tyre. Dëmet janë konstatuar në diferencën e çmimit nga i deklaruar në fillim dhe në fund të punimeve. Janë kryer pagesa për punë ende të pakryera, janë kryer pagesa 2 herë për të njëjtin segment apo ka edhe tejkalim të vlerave të punimeve në ndryshim nga nënshkrimi i kontratës. Ish kreu i rrugëve Dashamir Xhika, person që vjen nga radha televizije socialiste për integrim, i kontaktuar nga Vizion Plus thotë se nuk është njohur me akuzat, por sipas tij kjo vepër publike është me financim të huaj, çka do thotë se çdo veprim është kryer në bashkëpunim me ta. Por auditi vijon më tej duke argumentuar se këta persona kanë kryer edhe shkelje të disiplinës financiare, pasi kanë nënshkruar kontrata financimi pa patur burime financiare në masën $16 milion. Për grupin që ka audituar këtë vepër publike, ish zyrtarët me veprimet apo mosveprimet e tyre kanë krijuar kushte për përfitime të padrejta materiale nga subjektet private. Në padim penale nënvizohet se 3 zyrtarët në bashkëpunim edhe me persona të tjerë, të cilët janë ende në verifikim, kanë kryer veprime me qëllim korruptive, ndaj prokuroria duhet të nisë hetimet.
Për rrugën Tiranë-Elbasan deri më tani janë shpenzuar $330 milion nga institucionet e huaja që kanë financuar këtë projekt, ndërsa $7 milion të tjera janë shpenzuar nga buxheti i shtetit për studim fizibiliteti dhe për shpronësime, por pavarësisht këtyre shpenzimeve, rruga është ende e papërfunduar. Një 55 vjeçar humbi jetën mesditën e së martës në autostradën Tiranë-Durrës. Ngjarja ndodhi pranë mbikalimit të Shën Vllashit, 4 kilometër larg qytetit të Durrësit. Sipas policisë, viktima ishte duke kaluar nga njëri kraj rrugës në tjetrin kur është goditur nga një mjet tip Opel. Policia e Durrësit mori në pyetje drejtuesin e automjetit, ndërkohë që 55 vjeçari ndërjet menjëherë për shkak të plagëve të rënda. Nga të dhënat e para dhe deklarimet e drejtuesit të mjetit, mësohet se viktima tentoi të kalonte rrugën në një distancë shumë të afërt me autoveturën. Dëbora përfshiu juglindjen duke sjellë dhe probleme në qarkullim. Rruga kombëtare nga Qaftana deri në Pogradec është bllokuar nga borpastrueset, ndërkohë në disa segmente rurale në Korçë si dhe në Verilindje kalohet me zinxhir. Temperaturat e ulta që kanë përfshirë vendin kanë sjellë probleme në shumë rrugë. Në aksin Qaftan-Pogradec dhe Korçë-Dardh, trashësia arrin në 10 cm. Për të mbajtur të hapura rrugët nacionale, firmat kanë bërë kriposjen përfshirë dhe segmentet në drejtim të Dardhës, Voskopojës, Qafës së Zvezdës dhe Qafçarrit. Me urdhër të prefektit Dhori Spirollari, firmat nënkontraktore kanë vënë në gatishmëri mjetet borpastruese. Veçanërisht rrugët nacionale janë të hapura. Atë që kemi kërkuar që në fillim, të hidhet kripa para se të bjerë dëbora, dhe kompanitë e kanë realizuar këtë. Që nga lini që kanë inspektuar vetë në Korçë, në Kapshtis, rrugët janë të hapura. Në qarkun e Dibrës, në disa akse rrugore rurale, ka prezencë të borës dhe akullit. Segmentet e Ustren Trebisht dhe Bulqiz Krast janë kalueshme vetëm me zinxhir. Ndërkohë policia u ka bërë apel drejtuesve të mjeteve të bëjnë kujdes dhe të përdorin zinxhirët ku është e nevojshme. Ndërkohë dhe aksi Bog-Theth është i bllokuar. Edhe pas zinxhir kalohet tash. Me zinxhir vetëm mjes ose natën. Tash dita ka të hapur komplet. Mirë, nuk është çka thuash, po mirë, nuk ka problematik. Po të ketë rëmë shumë bor, këtu s'dilet. Këto makina e krypës, se kanë hodh krypën. Hëna solli rreshe bore dhe në kryeqytet. Për pak minuta banorët e Tiranës ju gëzuan rresheve të borës. Një organizatë e trafikut të drogës nga Shqipëria u godit nga policia malazeze. Kreu i grupit kriminal rezultoi të ishte Ndue Pepaj, banori Malësisë së Madhe. Gjatë operacionit u prangosën gjithsej 11 vetësi dhe u sekuestrua dhe një sasi e madhe kanabisi. Policia malazeze ka vënë në pranga 11 persona, mes tyre edhe një shtetas shqiptar, me akuzën për krijim të grupit të strukturuar kriminal dhe trafikim ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Ndue Pepaj, 27 vjeç, banor në Malësi të Madhe, akuzohet nga prokuroria se ka qenë kreu i grupit kriminal që kishte trafikuar lëndën narkotike nga Shqipëria në Malë të Zi dhe më pas e ka shpërndar atë në vende të ndryshme. 8 persona të tjerë janë prangosur që nga fillimi i aksionit të koduar mashtrimi një vit më parë, ndërsa ditën e diel dhe të hënë në Podgoricë në pranga ran Ndue Pepaj, si dhe Gjon Junçaj, Vasil Junçaj dhe Violeta Junçaj, të tre këta shqiptar nga Tuzi i Malit të Zi. Që kurse ka nisur aksioni, policia ka sekuestruar një sasi prej 928 kg lëndë narkotike kanabis sativa, 1.7 kg heroin edhe 3 kg bazë materiale për përzierje në saj. Ndërsa janë kryer edhe kontrole në disa banesa që dyshohet se janë përdorur nga ky grup kriminal, si dhe janë sekuestruar 3 automjetes dhe një armë zjarri automatik. Një 51 vjeçara në prangat e policisë pasi u kap me 77 kg kanabis sativa. Renato Agalliu nga Fieri u arrestua mbrëmjen e së hënës në autostradën Vlorë-Fier. Lënda narkotike ishte ndarë 27 pako dhe vendosur në çanta sporti. Policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale drogon, por edhe mjetit tip Opel me të cilin po transportohej. Ndërkohë po punohet për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të implikuar në rrjetin e trafikut të lëndëve narkotike. Bashkia e Tiranës nisi rikonstruksionin e kishës së Shën Prokopit pranë parkut të liçenit. Erion Velia i siguroi se ky objekt kulti do të kthehet në identitet, ndërsa do të rikonceptohet edhe hapësira përreth tij. Kisha e Shën Prokopit në parkun e liçenit të Tiranës, e ndërtuar në vitin 1780, do të rikonstruktohet. Lajmin e mirë për besimtarët në këtë prag krishtlindjesh e dha kryetari i bashkisë Erion Veliaj, i cili u bashkua aksionet për mbledhjen edhe të 100 pemëve të tjera në park.
Në këto pra Krishtinjes kemi një lajm edhe për kishën që në gjendet tek liçeni, një kishë shkatruar gjatë kohës komunizmit, kisha e famshme e Shën Prokopit, e kthyer në një restorant bar bufe sovjetike. Sot është kishë, është kthyer kishës, ama vazhdon duket si bar bufeja sovjetike e viteve 70-80. Ne kemi marrë një vendim që do ta rikthejmë kishën siç ka qenë, për të siguruar që jo vetëm komunitetet e besimit, po dhe liçeni, që është ndërtuar rreth kishës Shën Prokopit, të kthehet në identitet të plotë. Kryebashkiaku deklaroi se restaurimi i këtij objekti kulti dhe rehabilitimi i hapësirës përreth tij krijon një xhevajir të vogël në kryeqytet. Me kompleksin e amfiteatrit, me të gjithë rregullimit që janë bërë tek varrezat e ushtarëve, me fushat e reja sportive multifunksionale dhe me rrugicat e reja dhe një miselvit, them që kemi krijuar një mini xhevajir, një mini jashtëtetit brenda Tiranës. Velia u shpreh se dhjetori ka qenë muaji rekordi i dhurimit të pemëve nga qytetarë dhe donatorë. 6 milion euro i akordohen Shqipërisë për trajtimin e mbetjeve të rrezikshme. Kjo u bë publike nga ministri Blendi Klosi gjatë ministerialit të mjedisit që u mbajt këtë vit në Tiranë. Kreu i turizmit dhe mjedisit vuri në dieni të pranishmit për masat e qeverisë për një Shqipëri të pastër, duke përmendur operacionin e pastrimit të vendit dhe ndalimin e tregtimit dhe importit të qeseve plastike. Ndërkohë Shqipëria ka marrë presidencën 2-vjeçare të Konventës së Barcelonës, pjesë të cilës janë 22 shtete. Situata ku ndodhet Akademia e Shkencave ka bërë që të harrohet 80 vjetori i saj, asnjë aktivitet nuk u organizua për të kujtuar shkencëtarët që e themeluan këtë institucion. Akademia e Shkencave do duhet festonte 80 vjetorin e krijimit në një atmosferë krejtësisht tjetër, por këtë institucion e ka mbuluar heshtja. Nuk ka ende reformim, edhe pse të gjithë e duan, nuk ka asnjë organizim, e i vetmi që ligjëron për këtë ngjarje është profesor Aurel Plasari. Jo më kot lidhej me përvjetorin e 80 të saj, të themelimit të Akademisë Albanologjike Saveriane, thjesht dhe sakt arsye njohje, duke quajtur të padrejtë që një organizim i tillë ku kanë kontribuar emra në zë, emra të mëdhenj të albanologjisë dhe kanë prodhuar vepra, një organizim i tillë për të kalohet në heshtje. Studiuesit e parë që hodhën bazat e akademisë kishin një postulat të cilit i qëndronin besnik. Me marrëveshje gjërat e vogla rriten, ndërsa me mos marrëveshje edhe të mëdhat zvoglohen. Po sot, a është akademia ajo e marrëveshjeve apo ajo e mos marrëveshjeve? Aurel Plasari mendon se disa gjëra pozitive ka. Më kanë mirë pritur që ta mbaj këtë ligjaratë dhe mendoj që kjo është një shenjë e mirë. Nuk më kanë kërkuar, fjala vjen që ta lexoj mirë dhe të shohim etj, por më kanë mirë pritur dhe quaj që kjo është një shenjë e mirë. Pa mjafton kaq në kushtet kur Akademia e viteve 40 publikonte dhe angazhoi në kërkime shkencore më shumë se Akademia sot. Pritej që 2018 ta gjente këtë institucion të reformuar, por akademikët ende nuk kanë gjetur formulën magjike. Arta Marku merr zyrtarisht detyrën shefja e re e organit akuzës takim 30 minuta me Adriatik Llallën, kryeprokuroria përkohshme nis menjëherë punën. Lulzim Basha përjashton dërgimin e zgjedhjes së kryeprokurorit në kushtetuese, betejë e opozitës do të bëhet në rrugë me protesta masive dhe në parlament. BE dënon dhunën në parlament dhe bën apel për bashkëpunim për reformat, Aulat Balla kërcënon me burg deputetët e opozitës, policia pa ditë 10 prej tyre. Kryeministri Rama takon kryediplomaten e BE-s në Bruksel, të bindur se negociatat e antarësimit do të hapen brenda 6 mujorit të parë të vitit 2018. Paditet penalisht drejtori i rrugëve dhe 2 vartës të tij akuzohen për shpërdorim detyre, dëmi $53 milion në ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.